emrat që solli. Dhe pjesë ishin të veshur bukur, firmato, e kryen funksionin, konsumuan dhe sollën Partinë Demokratike në pushtet. Ma ne më ndaj emër tjetër përveç Lëvizjen Bashkë Konkurrenca, pra, kur futesh në politikë kjo... Marinda Bregu, ajo, ato erdhen si prurje. Marinda Bregu, Aldo Bukur. Ishte një vjerë. Ishte zëvendës ministra shtetir, emrat rëndësishëm, po e du të themi gjithë tjetër. Kishë pra, problem, ato erdhen një mënyrë. Partia Demokratike ishte e mbyllur në atë kohë, kishte nevojë për të... Jo, du të themi një gjë që është themelore. Sot është tjetër Partia Demokratike. Çfarë ishte pozitive nga kjo që mund ta përdorë sot Partia Demokratike nga kopi i 2005-s, jo për të shpikur formulën, por filozofin, a i mori Pashkun, mori Zogën, mori Cekën, mori ofroj gjithë, rulin, a e është i gatshëm sot Lëvizjen Basha? I mojnë në përmet kopi, dhe do. I mojnë në përmet Lëvizjen dhe të hape së partijës. 2005 hape partijën dëri... Të pyte, nuk mund t'ja bësh zotin doga. Me qenë se shtroj që këta kopi është gërë tu. A me ndonë dhe zotin doga si ju? Pikrish, a është i gatshëm zotin Basha, nuk t'ja bësh zotin Basha. Me qenë se folit gjithë kohës në emrin e zotin Basha, të rëmë bëjë këtë pyte. A me ndonë që kryetari... Unë tham si e zëjon zotin Basha, se e dhe t'i lej me njën merit gjitha paknajësit që ka dhe t'i rikëthej gjitha të figura që larguan natën nga Partia Demokratike. Unë të thash se Zoti Basha është shumë i kujdesshëm se me gjithë të personazhe, me gjithë këtë elit, me gjithë të njërësit politikë bërë sot në vend, është jashtë zakonisht i vëmendshëm dhe i kujdesshëm që t'ketë marrëdhënie me to që t'shkëmbejnë ide, që të parënojnë kritika, që të parënojnë vëjtet e tyre, kjo besoj që është shumë pozitive. Ndryshin nga Rama që i mërë në telefon, ose ju shtënë presion, ose ju jep haracin, kjo ka një bashkëpunim institucional të qartë dhe unë e shohë si një shej shumë pozitive. Ndoshta unë jam unë delirant, për të kësaj. Shohë vakum e ndët malë të kompozita, vakum të cilësie. Atëherë... Dhe shpresoj që opozita të bëjt gjatë tyre muajve të mbushje për të arru në pushtet dhe për të mundë të delirant. Në qëse Lëvizjen Basha, merë dhe akoma me figurat partijës demokratike, me emra, duke u fokusuar për aton, unë gjykoj se është hapa mrapa. Zoti Basha do të hesin për para me emra të ri, ashtu si ishte sekretari i përgjithshëm, si ishte një prurë shumë kualitative dhe i dha impuls leadershipit të partijës demokratike, janë edhe emra tjerë që ai duhet t'i vendosin në përgjithësi, në përmjet departamenteve që ka kjo parti në përmjet mundësive tjera përfasuse, ai është një parti e madhe, e çdo personazh që realisht jep sheja, ka guxim që të futet në pjesën e konkurrencës politike, nuk besoj që do t'i mungojnë. Të paktën filozofia e Bashës është këtë tjetër. Këto pjesët pastaj është për të provuar se prova në mënyrë filozofike e 2017. Nuk është shumë se funksionojnë. Po ndalemi këtë platforma që duket si një dokument formal apo si një finalizim i një lloj reflektimi që ekziston brenda kampit opozitar, por brenda saj lexon një nevojë për ndryshim. Se nëse s'do ishte kjo nevojë, pse do ishte kjo platformë? Dhe fakti që vjen kjo nevojë për ndryshim vjen mbas 6 vitesh ku opozita është në luftë për të marrë pushtetin. Kjo është një kohësisht edhe nevojë për të ndryshuar, por edhe një nevojë e vonuar. Se nëse do ndodhte shumë kohë përpara, gjërat nuk do ishin këtu ku janë sot. Pasi opozita ka kuptuar që ku janë sot sipas jush? Janë këtu ku janë, që nëse do të kishim një opozit tjetër, 2017-a do ishte ndryshe përtej masës manipulimit apo të vjedhjes, por ku ka frymë, nuk ka administratë zgjedhore që e mban dhe e pengon atë. Fryma e bën punën e saj, por me zhduket, kjo frymë nuk dalon të opozita. Dhe kritikat konstruktive që vjen nga Gjak Markaj, po edhe shumë njerës të tjerë, brënda dhe jashtë të djathës, vjen nga fakti që opozita e ndehë me levizjet, me strategji që ndjek, shpenzon shumë energji për të adresuar kritik apo për të kryuar frymën anti-Rama, por nuk kryon besim se çfarë do të afrojnë ndryshe nesër. Dhe kjo së strategji që karikon elektoratin e zgënjur nga Partia Socialiste, por kjo është një strategji që karikon vetëm elektoratin besnik Partisë Demokratike apo kampët opozitar, por që në llogaritë fundit nuk mjafton.
Dhe unë do e gjykoja pozitive, pavarësisht vonuar dhe nevojën që për të kritikuar, e cila jo rastësisht adresohet ke lideri i Partisë Demokratike, sepse tek ai fillon, tek Partia Demokratike fillon fryma, fillon ndryshimi, fillon lëvizjet. Këtu u mor për shembull dhe mbylla me dy fjali. Këtu u mor rasti 2005-s, është vërtet që kopi ishte një gjetje, por që u shua rrugës për shkak se shumë pak njerëz mbjetuan. Pasi strukturat brenda Partisë Demokratike apo brenda partive kryesisht janë të tilla që emra spikatur ose mund shuhet ose ke një zgjidhje që mund të konfortohesh me ta, por e vështirë që mund të diktosh në një rregull të ri. Në këtë kuptim, ndel një lëvizje që sjell një përfitim politik, por që shuhet rrugës. Por paktën gjetje politike është. A është në gjendje zoti Basha ta bëjë një gjetje politike siç bëri zoti Berisha në 2005-ën? A b. Zoti Berisha ftoi të gjithë të mërzriturit, atë përjashtuarit e Partisë Demokratike. Ishte gjetje, ishte lëvizje, ishte populiste ndoshta, ishte përkohshme, pa substancë, pa efektet më vonshme. Por krijoi një frymë që mund të pajtosh dhe me kundërshtarin, pra të ndajnë pushtet për fituar pushtet. A është gjendje sot zoti Basha ta bëjë me kritikët e tij? Fakti që zoti Patosi e finalizoi aktin e tij, mirë apo keq, i shtyr apo jo, ka vend për diskutim, tregoi që nuk ishte gjendje ta bënte. Ka kohë ende ta bëj? Po, ka kohë ta bëj. Këto besoj që janë dhe kritika që mund t'i adresojmë zotit Basha dhe kampit opozitar në përgjithësi. Megjithatë, unë do doja ta shtynim diskutimin diku tjetër. Të mërkurën, pra, përfaqësues të opozitës do të marrin pjesë në këtë event, le të themi, dhe të gjithë ne e shohim ose duam të shohim si një hap të parë drejt fillimit të gjitha, të fillimit zbutjes dhe po erdhi zbutja, vjen dhe zgjidhja. Se pastaj palët ulen, flasin, dialogojmë. Zoti Duka, çfarë ndodh më pas? Unë mundohet që të them që fillim, për mija dhe do më lejo që të them edhe unë dy fjalë për atë opinion që u tha deri tashme për Bashën. Unë personalisht e vlerësoj Bashën në raport me Alatët, se si i ka punët Basha me Partinë Demokratike dhe me strukturat e veta, këtë nuk e di. Fatikisht, me ne është lojal, takon mënyrë periodike, na merr mendimin. Unë kam vlerësim pozitiv edhe më duket se unë nga ditë në ditë po fitoj një farë autoriteti pozitiv, personaliteti, dhe përsa i përket asaj... Përsa i përket asaj platformës, këtu nuk bëhet fjala që, dhe me thënë, neve sugjerojmë Bashës që të bëjmë e për dënë. Ne themi që gjithë partitë që janë pjesë e këtij koalicioni, të sjellin ato njerëz që gjykojnë, që kanë nga historitë i partive tyre, siç ka Partia Agrarmetaliste, për shembull. Nuk e kam thjesht propozimet që mirë, pra sa shuash platforma, nuk është që të bëj kopin, ne po flasim. Jo, po edhe unë ne së bashku, pastaj unë kam në raport të krizës. Kjo ka qenë shumë mediatike, në kohë që ne akoma s'kemë funduar, domethënë se edhe këtu kur diskutojmë, duke të sigurisht jemi të kuptuar. Sepse se dikush e ka bërë. Jo, kjo se nga doli nuk e di. Po jo. Por neve vazhdojmë, neve duhet të takojmë, dakordsojmë gjithë pikat e vetë. Gazeta dhe media dhe televizionet kanë interes. Ka interes publik. Po e kundërshton. Ka interes publik se ka një krizë politike bën. Çfarë duhet presim gjithë së çdo. Unë po themi gjithë vërtet, ne nuk është jemi taku, edhe jemi dakordsuar për gjithë pikat e kësaj platforme. Kur ne ti të dakordsohemi, ne do të shkojmë aty për të gjithë pastaj. Po një ndër propozimet është edhe kjo që ne thrasim. Nuk ka një marrë për datën, kjo është ide. Thrasim edhe nga partitë tona, jo vetëm nga Partia Demokratike. Pastaj ajo qasja e Bashës me element Partisë Demokratike, që dikur kanë dhënë kontribute, nëse do isha unë, do isha pozitiv në këtë lloj marrëdhënie. Se fund fund gjykoj unë, politika është numra. Sa më shumë numra të kesh, aq më shumë i diktosh kundërshtarit. Pastaj mund dalë edhe ajo që themi, që duke qenë që të miksojmë shtresa të ndryshme të njerëzve të cilët ne na mbështesin, natyrisht kemi edhe një brumë për të nxjerrë propozimet tona për qeverisjen e ardhshme. Edhe fundit kishim proces. Edhe kjo unë gjykoj që duhet përshëndetet nga ju, sepse është si thuash një nismë pozitive. Ne përshëndet, ata jam shumë dakord duke gjetë të duhur. Ne gabimi ndoshta më i madh që bëm që u treguam me entuziazëm sa duhet. Po do të ndonë. Besues më shumë. Jo, se nuk kam diu shku kot për entuziazëm. Për pjesën e reformës, se kjo është shumë e rëndësishme. Reformës zgjedhore. Po. Ne po shohim me një shej përgjithësie më tepër procesin në cilin ndodhemi, procesin e integrimit. Sesa
kodi zgjedhor i shërben kësaj krize. Nuk i shërben, por jetë realiteti është vetëm një në ato shumë shumë probleme që ne kemi. Por për ne është shumë rëndësishme cila është agjenda e majorancës. Unë kam shumë dëshime që kjo nism është demagogjike, është e zotit Rama në një farë mënyrë të sponsorizuar edhe nëpërmjet OSB-s. Nuk e morëm vesh akoma se kush ishte iniciatori, ishte Rama apo ishte OSB-ja, edhe kjo krijoi një lloj konfuzionit në këtë. Ne shohim si do të jetë agjenda nëse kryeministri kthehet nga përmbytja në SBH edhe vjen në Shqipëri me një agjendë politike që ai i merr 11 pikat e Bundestagun Gjerman, edhe i këthen në një tërejse dialogot me opozitin, i jep zgjidhje atyre pikave që ne me 18 tetor kemi një përgjigje pozitive, kjo është vetëm dorën e Edi Ramës. Opozita dhe Lulzim Basha ka bërë 100% të dytyrave të veta dhe është gatshme përsëri. Kam përshtypjen që ka një keq kuptim për sa i përket kushteve, spaku 9 jo 11, se kjo krizë politike sigurisht është imediate. Jo, janë 2-9 pika që dolën sot për herë të parë. Po, kam shumë të rëndësishme. Okej, koha do ta vërtetoj, po kam përshtypjen që ato janë pika që lidhen me kapitujt se sa me hapjen e negociatave. Jo, ajo është pas hapjes negociatave. Shumica atyre kushteve, kuptohet. Dënimi i krimit zgjedhor. Atëre. Po dënia do të sillet atë në krimin zgjedhor. Sekond. Po sepse ne gjatë gjithë kohës kemi vënë duke edhe me element, edhe me shemb konkret, edhe me emra konkret. Ti bëj pyetje direkte, zoti Gjiknuri pak ditë më parë. Mos më afro me emra direkt mua. Jo, një sekond, se është me emra direkt. Jan thënë me emra direkt, po mos i ja bëj zoti ndoka. Zoti Gjiknuri është kryetari i Komisionit të Reformës. Ai është ofruar pak ditë më parë, edhe këtu në intervistën News 24, që nëse opozita e një komisionin e reformës zgjedhore merr pjesë të një sekond. Po ta mbaroj ose jo? E kuptoj pra. Siç po ti s'desh më përgjigj. Po jo më u largu nga komisioni vëlla. Po e di pse s'desh më përgjigj. Du më mor me Damian Gjiknuën si emër unë. Unë po them personazhet të cilët akuzohen për vjedhje votash duhet dënohen. Ti dënon politikisht, gjykati dënon politikisht. Kurse ti ke akoma në instancat më të larta të Partisë Socialiste. Çfarë lloj distancimi ke boti nga kjo punë? Dakor, për shkak të shef që u përgjigje? Po, zoti Duka. E zoti Ndoka, më fal. Atëherë ta them që cila është e vërteta e integrimit që e kam njëk me shumë vëmendje kam informacionin goxha. Ne për fatin e keq nuk marrim datë për hapjen e negociatave. Pra është një jo. Shqipëria nuk e ka lënë klasën. Moshtënia e veriut nuk ka as edhe një kusht. Ato kanë probleme të ndryshme, por kanë vlerësuar si ka plotësuar elementet kryesor të demokracisë, problemet që patën me Greqinë për pjesën e emrit, ndryshimin kushtetuese, pra i realizuan ato programe që ato patën përpara apo detyra që patën nga Bashkimi Evropian. Nësa Shqipëria kishte 6 pika një vit përpara, që zoti Rama hapi shampanin, tha, edhe i hapim negociatat, e morim integrimin dhe e festoj, është hera katë që... është hera katë që... është hera katë që e feston. Kurse, këte e festojmë dy herë mëjna viti. Pra, kjo është pjesa demokracike. Ne kemi një jo, për hapin e... Dhe këte e thëmë... Jash maset me bindje, por edhe i shqetsuar për këtë realitet. Ky, përsëri e ka ndorë, që... Ka një afat kohor që është data 18 që të ketë një lloj reflektimit maksimal nga Bashkimi Evropian. Kush janë ato? Se këto 11 pika me do kthyen nga Amerika i hap në tavolinë, thret opozitën edhe vendos detyra aty. Kjo këtu, po diskutojmë çfarë po, nëse ai ka një agjendë. Do të shkojnë edhe zoti Basha edhe duke qenë kryeminist, kjo se nuk është puna se na pengojnë gradat e këtij. Ne nëse ai shpreh përgjegjësinë se ne shkojmë tres, kush është tresa? Tresa është organizimi i zgjedhjeve paraqoshme, organizimi i zgjedhjeve lokale, ngritja e gjykatës kushtetuese, që zgjedhjet lokale të mbahen me këtë kod zgjedhor, pra që ne të vendosim edhe opozita të jetë dakord për këto, që ndryshimet ju e thoni me garanci se me logjikë është një gjë dhe unë jam dakord me logjikën tuaj. Me thoni me garanci që zoti Basha do të pranojë tulet me Edi Ramën si kryeminist? Ne gjithmonë kemi thënë një takim individual, Rama Basha nuk janë bëjë. Jo, takime, nuk fola individuale kështu. Fola takim. Sokol, majorancë opozitë, kjo ngjeret për të diskutuar pastaj. Flasim se cili është realiteti politik shqiptar, nuk janë pengesa këto. Nëse zoti Rama vendos
Unë krytë gjithë aksioni opozitës 7-8 muë. Dëkord, nuk bine përkunda që fiton aksioni opozitës në që se zoti Rama... Rama siku. Që se zotë të nën pika, si pika aksioni opozitës? Shkolla, ka më siku. Zotë të nën pika, se do t'jemi qartë, kushe nën pika, të organizime tjetët prakoshme, pra nuk do t'jetë Rama kryeministër, nëshimi kushtetuese, 3 muaj për para, nuk do t'jetë kjo kryeministër për organizimin e zgjedhjeve, as Basha Nesër si kryeministër. Pra, kjo është kauza, kjo është fitore për gjithë, jo vetëm për Bashën. Kjo është fitore për Ramën, është fitore për çdo qytetar, se ne kemi garanci se për 15 vite do të kemi një klim tjetër për organizimin e zgjedhjeve. Pra, në pikën e kësaj, nëse përgjithësia e Ramës do të jetë e tillë, që edhe ne nuk është se ne ja kërkojmë se s'bën që Rama të ikën për presionin ton. Rama të ikën për një përgjithësi kombëtare. Nëse ky personazh ka përgjithësi për drejtimin e venit, ka një përgjithësi maksimale që është bërë pengesë për integrimin e venit. Është i 4 vit që i mashtron shqiptarët me të njëjtat e dëmga. Besoj që është momenti për të reflektuar. Ai vjen edhe shpall agjentin, edhe thotë që në mars do të ketë zgjedhje parakoshme. Do të rikthehen zgjedhjet e lokale. Jam i gatshëm që të bëjnë ndryshimet kushtetuese që 3 muaj përpara. Pse do ta bëjë ai? Po do ta bëjnë se kjo është kaza opozitës. Dhe kjo është e vetme mënyrë për kërkesat, po pse do t'i pranojë ai? Po do t'i pranojë se kjo është trati i këtyre kërkesave. Është një draft. Është një draft që dashje pa dashje ky draft sot është agjenda e opozitës. Pra këto pika që janë të bashkimit ndërvjen sot janë në një farë mënyrë edhe pjesa jonë e kësaj kauze. Në që se a i do një integrimin, se nuk është problemi se pse do t'i bojnë. Do t'i bojnë që të stohet. Kërët një moment... E merë integrimin, pra, në që se a i bënë to. E merë integrimin, shkonë në zgjedhja e ti fitim prapë. Po e kundërt, a është e vërtet që nëse ne marim integrimin, do me tonë e i ka plëcu gjitha këto kushta? Qim që se marim integrimin. Qim ka plëcu? Po pra, është e vërtet dhe e kundërt, pra. Pra që nëse a i e merë datën, atër i ka plëcu dhe këtë kushtë. Ajmë që se mërë të datën, edhe si shënë fare të kushtë, si mërë të dhe një, a i ishte fitimtarë. Edhe po të shkëtim që ne dhe dhe jemi në dhe maksimale. Ka një moment vështësie për ta kuptuar të shpar pëndodh. Në kuptimin që në njërën kra është aksion e opozitari, cili daton që herët, para se të fillojnë zjedhjet e 3 qershorit, ku